Ka një mori halër, si a bëni, si a dilni të i përbaloni halët e mëdha të qeverisjes? Nuk e dija do i quaja halë, do i quaja punë dhe përgjësi të cilat ne imbajmë dhe punët i bëjmë. A tjetër që ka vështirësi, shtuara, jo vetëm lufta në Ukrajin, e raketat që bijen diku lartë, po që ndijen edhe në Tiran, ndijen edhe në Berlin, edhe në New York, da që por edhe qështje e krizat më parshme të cilat kemi kaluar, si pandemia edhe tërmeti pak më herët. Ne nuk i jemi shmangur përgjejsive dhe kemi jemi munduar të bëjmë maksimumin në kushte shumë të vështira. Dhe nëse ka një Karakteristikë që në dalon edhe një qështje që bënë ndryshimin me të tjerët, është fakti që kjo uh, shumic dhe kjo qeveri i mbanë përgjëjësit dhe uh, i gjenë zgjidhjet dhe punët i bënë. Mund të marrë me radhë dhe zgjidhjet që gjedhëm për tërmetin ku nga një proces uh, um, i i rënde një fatkejsi që në ra mbi krye, ne u munduam të gjejmë zgjidhjet të cilat janë edhe të qëndrushme.